Pallati I Sportit Ramazan Njala do t'i nështrohet rikonstruksionit. Bashkia Durrësit ka për tenderin me objekt studim projektimi për rikonstruksionin e Pallatit të Sportit Ramazan Njala. Kompanitë interesuara kanë afat deri në datën 13 qershor për të dorëzuar dokumentacionin e kërkuar, ndërsa vlera për hartimin e projektit është përcaktuar 5.711.000 lekë. Autoriteti vendor ka parashikuar rikonstruksion të plot bazuar në standardet ndërkombëtare. Rigjenerimi godinës si nga ana fizike ashtu edhe nga ana arkitektonike bëhet me dije në dokumentet e tenderit. Në të njëjtën kohë, zbatimi I projektit pritet të përmirësojë dhe shtojë në mënyrë cilësore hapësirat funksionale të tij. Pjesa e rikonstruksionit do të jetë edhe fasada. Për sa I përket përzgjedhjes së studios projektuese, ajo do të bëhet nëpërmjet një gare kombëtare. Pallati I Sportit Ramazan Njala është ndërtuar në vitin 1969.